Kur vjen puna për ushqimin e bebes tuaj, ju doni më të mirën, por a është zgjidhja më e mirë ushqimi konservuar? Ju prezantojmë mbërritjen më të re në familjen Magic Bullet, Baby Bullet. Me sistemin Baby Bullet, ju për 5 minuta mund të gatuani dhe të ruani ushqim të freskët dhe organik për beben tuaj për një javë, për më pak se 300 lekë. Plus me këtë ofertë speciale Baby Bullet, ju dhurojmë një tigan të veçantë Delimano që mundëson gatimin e ushqimeve më të shijshme dhe më cilësore për beben tuaj. Sistemi Baby Bullet prodhon dhe ruan ushqim të freskët organik bebesh 10 herë më shpejt, 10 herë më lirë dhe 10 herë më shëndetshëm nga çdo ushqim bebesh i bler në Kavanos. Sekreti qëndron në thikën e veçantë grirëse të Baby Bullet, e cila shndron çdo ingredient në puré të përsosur për cilën do fazë të rritjes së bebes tuaj. Thika bluajtse e shesht, grind drithra, oriz dhe fara të tjera për një puré të shëndetshme dhe të butë. Të 6 kupat e ruajtjes Baby Bullet futen kollaj në platformën ruajtse, e cila është dizenjuar me vende të posaçme, të cilat i mbajnë kupat fort dhe parandalojnë derdhjen. Ju do të merrni gjithashtu edhe dy platformat Baby Bullet Bestrike, e cila është miqësore ndaj ngrirjes, kështu që ju mund të gatuani dhe të ruani në ngrirje deri në 12 vakte të ndryshme ushqimi të freskët bebesh. Dhe duke qenë se të gjitha pjesët e Baby Bullet mund të lahen në pjata larse, pastrimi nuk ka qenë kurrë më i lehtë. Ju do të merrni gjithashtu edhe librin e gatimit Baby Bullet, si dhe librin Dietologu i xhepit. Eliminoni amëncin kur vjen puna për ushqimin e bebes tuaj. Dhe si dhuratë speciale, do t'ju japim një spatullë të butë Baby Bullet. Mos harroni, me Baby Bullet ju përfitoni dhuratë tiganin e veçantë me veshje keramike Delimano, me të cilin mund të gatuani në mënyrë më të shëndetshme dhe pa ndjutë të shtuar gjithçka që dëshironi për bebin tuaj. Telefononi tani gjatë kësaj oferte prezantuese dhe përfitoni sistemin e plot Baby Bullet që ju fal kontrollin dhe kujdesin maksimal për ushqimin e bebit tuaj. Plus dhuratën Delimano, të gjitha vetëm për 9990 lekë. Mos prisni. Telefononi dhe sistemi plot Baby Bullet që përkujdeset për ushqimin e bebit tuaj vjen më një herë tek ju. Ushqimi freskët dhe organik gati në më pak se 5 minuta. Mënyra më e shëndetshme që shmang të gjithë konservantët. Mos prisni. Telefononi tani dhe përfitoni dhuratën Delimano me Baby Bullet.